këtë vit. Jemi në 30 dhjetor të 2021-shit dhe bashk do të shihemi të hënën e datës 3 janar 2022. Unë uroj, ti keni lënë pishmanët e vitit 2021, mos ti bëni më gabimet e 2021-shit dhe të fokusoheni fort, mirë, dhe me gaz kështu me marsh të gjashtë për vitin 2022. Kudo ku ka shqiptar, kudo ku flitet shqip, kudo ku çdo shikues në ekran më ka mbështetur, përveç se i them faleminderit pafund dhe jam mirënjohëse, ke dhe gusto. I uroj gëzuar për shumë vjet vitin 2022. Jepi forca, mos lër pengje. Un kam disa parime, gjithmonë viti i ri më sjell me njerëz të rinj, me njerëz të cilët sigurisht me njerëz të vjetër që më kanë dashur dhe më duan patjetër. Ato janë të pazëvendësueshëm, por në rastin se dikush më ka bërë dëm, nuk është më vitin që vjen dhe kjo është pak por e sigurt. Unë e kam parim. Juve, nëse ju vlen si këshill, ma besoni, ju bën mirë. Pra çdo gjë që ju bën dëm, një punë që nuk ju ecën mirë, njerëz të cilët thuajse nuk janë në jetën tuaj, ma besoni, bëni mirë, ti kanceloni nga jeta juaj e ti fshini, se tham. Kjo italishtja, t'i fshini nga jeta juaj dhe të vazhdoni përpara me një kapitull të ri. Ju uroj gjithë të mirat për këtë vit, ju uroj shëndet, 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 dhe pse jo, mirëqenie ekonomike, se pasaj të tjera të gjitha vinë vetë. Urët ju kem gjetur mirë edhe mënyrat për të na ndjekur sigurisht nuk mungojnë as në puntatën e sotme, RTV Ora. YouTube, Instagram, Facebook, 96.7 MHz, jemi në radio, mos harroni as këtë. Gjithashtu shkarkimi i aplikacionit Klanim, apo Digital edhe Trink. Sot, për fatin e keq, nuk mundëm të mbyllnim edhe me Lulin dhe me Genardin. Lulin vazhdon të jetë në gjendje jo të mirë shëndetësore për shkak të një gripi, të një temperature, diçka e këtill, të stinës. Kështu që kam përshtimin se të hënë me datën 3 janar do të jetë me ne, uroj të bëhet mirë deri atëherë. Ne do të jemi në shoqërinë e Genardit, ndërkohë që në 069 670 80, unë ju ftoj të shkruani urimet tuaja për vitin që do të vi. Për vitin e ri, kujt do t'ja dedikoni urimet tuaja dhe çfarë do t'i shkruani nëpërmjet numrit të celularit 069 670 80. Unë do mundohem t'ju lexoj të gjithëve, do përpiqem të bëj maksimumin tim, ndërkohë që në pjesën e dytë do të jemi me një mama këngëtare shumë seksi. Ç'është e vërteta, kur e kam parë në ekran, nuk më ka pëlqyer aq shumë nga paraqitja, në sensin është një vajzë seksi, por live, ma besoni, po bëllë dhe lëvizat kamerën, se po shkoj njerë djatas dhe njerë majtas. Po pse doni të përtas dhe këtë 30 djetor, thashtë të isha e ëmbël. Nuk më lë, nuk më lë. Dhe, po flisja për Jessica Ndoj, do tjetë në pjesën e dytë, ma besoni ishte më king e live, ajo vajzë, pas e fillova, unë qashe një horoskopi, je, bla, bla, bla. Spushova, nuk pushova. Mirë, urimet tuaja për vitin 2022 në 069 670 80. Lidhemi më një herë me Genardin, i cili kësaj here nuk na pret në studio, ngrije dhe pak sepse flokët janë kapur sot e nea. Na pret tek korpusi i Tiranës. Na ka ardhur një Jana, erdhi viti i ri, sa jam mirë. Mirëmbrëma. Viti i ri, sa jam i gëzuar, por si unë e çdo fëmi, pres për ta festuar. Por as bardhi tej për tej, fusha edhe mangë. Por as bardhi mëtër tej, fushat edhe male, viti i ri po na vjen, me këngë me vale. Po, Genard, Genard. Me këngë me vale. Mbylle. Genard.
Mirëmbrëma Dajana, mirëmbrëma Dajana, mirëmbrëma shpirt, mirëmbrëma zemër, mirëmbrëma. Po, sa më të shmendim me celularin, nuk e di. Mirëmbrëma Dajana. Mirëmbrëma Dajana, mirëmbrëma zemër, mirëmbrëma. Super përshëndetje për Viktorin në Athinë. Mua, Viktor, faleminderit, gëzuar festat, gëzuar festat. Përshëndesim ty dhe Visin se. Visi u bësë. Përshëfojmë. Mirë. Ogenar. Bravo Athina, bravo Athina, bravo. Bravo për çfarë? Apo ka, të erdi kështo. O Genard, po sa, bukur gjakje si baba gjyshi vitit të ri. Ti ngjake një spektakël. Natën e parë të martesës. E vetë kuqe, e vetë kuqe, e vetë kuqe. Uniforma jote do jetë baba gjyshi vitit të ri. Edhe unë do them, hey Santa, do you wanna play? Është shumë e bukur. Ti s'do... Erdi viti ri, erdi! Përgatituni, përgatituni! Ti s'do plejsh, ti do hash, po ultime do e bëj! Rritur shumë mesazhe, po njëherë do të pyes, e do të jemi dhe në Itali, opa, po njëherë... Opa! Opa! Lëre, lëre. Do të jemi dhe në Itali, pa. Po njëherë do të pyes si ma kalove ditën sot, si do të gjej tani, çfarë qëllime shke për vitin 2022? Shumë bukur, shumë bukur, sot... Do të jemi edhe në Francë. A 2022-shi në radhë të parë vazhdojmë punën me televizionin Ora, s'është një televizion global, është televizion global. E ka me gjithmonë sepse lajmet që jep Ora për shembull, edhe emisionet që bën, i ka drejtuar globalisht. Edhe neve për shembull përshëndetjet që kemi nga marr bota, i kemi nga Anglia, nga Gjermania, nga Suedia, nga Greqia, nga Italia, pa. Nga Franca. Pra janë globale. Duke qenë me vizion global, unë kam patur një calling, thirrje personale, që jam shumë mirë në global affairs, në marrëdhënie ndërkombëtare ose në globale. Se kam mbaruar edhe një MBA, Master in Business Administration, nga shkolla e Global Leadership and Entrepreneurship, shkolla e udhëheqjes globale dhe sipërmarrjes globale. E kuptoj sa shkolla ke mbaruar, sa shkolla ke mbaruar. Ma të shmondi visë. Dhe një televizion si Ora e gjej veten shumë mirë. E thash Visi, e përshëndeta Viktorin në Athinë, se më të shmënde. E përshëndesim Viktorin që në ndjek gjdo natë, Visi. E thash edhe e puth Viktorin. O Viktor, si është një Viktori viktim, në, është shumë e bukur ajo. Viktori, do me thënë Viktori, do me thënë fitore, kështu që e përshëndes fort. Dgjo, Genard, kam... Okej, do ta përshëndes unë. Genard, kanë vërritur shumë mesazhe. Ndërkoj që çfarë qëllimi ke për 2022-shin përveç se të vazhdosh me orën? Po, po Dajana, po Dajana. Po. Po. 2022-shin kam qëllime për shembull që të kem arritje të tjera, domethënë arritje më tej, mund të filloj edhe doktoraturën këtu në Universitetin e Tiranës, se kam bërë vetëm universitete amerikane. E mund ta filloj për marrëdhënie ndërkombëtare ose për diplomaci ose për shkenca politike të bëj një doktoraturë të Universitetit të Tiranës tek Instituti Europian i Studimeve. E kuptoj. Mirë, Genard, filloj për leximin e mesazheve, se sot është puntata e fundit, jo vetëm e javës, por edhe e 2021-shit do të shihemi me shqiptarët ditën e hënë në datën 3 janar, sërish live. Mosa, se po e mbaja kështu, sërish live, mos harroni, jemi live, nuk ka regjistrim në emisionin tim, kanë bërritur pa fund mesazhe, do të jemi në Londër shumë, do të jemi në Francë, do të jemi në Spanjë, do të jemi gjithandej. Visi e bëra përshëndetjen. Ndërkohë që ne do të shkojmë njëherë tek mesazhet normale. Okej. Uroj vjerrën time të ketë shëndet e dua shumë. Bravo. Faleminderit. Shkojmë një sekond.
Urimi im është që të rrim një natë bashkë. Bravo Vjera, bashk, bravo Vjera, bravo. Pase, të rrim një natë bashkë se je shumë e bukur. Ky nuk është urim, zemra. Kjo është ëndra jote. Ëndra janë Bëvaki dhe Zdalit. Nuk mund të rrish një natë bashkë. Ai di pse s'mund të rrish një natë bashkë, se do fiksohesh dhe do dua shumë. Ai do të thosh qiell me yje sot, tamam për të ndërruar, për të ndërruar. Urime shqiptarëve mos bëfshim pik në hajrit politikanët, o zot. Shkojmë, do të jemi pas pak numër 922 në WhatsApp, do të jemi pas pak me ju, të lutem, jo nga 100 der. Klindi thot gëzuar vitin e ri, jeni super program, faleminderit. Përshëndesim Albanin. Gëzuar, faleminderit Klinti, faleminderit. Përse nuk e bën, Alban, a mund të jap një mendim, thot njerë. Pastaj na uron gëzuar tini nga Librazhdi, pastaj thot që fustani më shumë e bukur, dhe pastaj thot, kam një mendim ata jap, pavarësisht se unë nuk i them jepe, a i e vazhdon mendimin dhe thot, pse nuk e bën për ditë emisionin se është i pa... Lut, të bëfsha, Dajana. Ka zemër, Dajana, po bëj si kur se letë zava. Mi më përma shumë respekte për ty, Dajana, dhe për Genardi. Për ditë jemi nga anë nga anë në tejnëte. Nëse ka mundësi të përshëndes shok të mi me këngën e Genardi dhe gëzuar vitin e ri Clintonit Divjak. Do të vendosi me njëherë, me njëherë. Bëj e gati që qikatë të Danoqit, do të mbajmë diku 5 minuta. Mi më gëzuar vitin e ri... Danoqit, po, po, kërën Danoqit. 2022 Dajana dhe Genardi, luli se na knajshni çdo mbrëmje. Thuaj një që Genardit që të hedhi sa më shumë video nesën nga festimet bashkë me Soniden, Pajsorin dhe Marianën. Okej. Okay. Kalojmë. Jo, një natë bashkë me mua, no, nuk mundesh... Marjana s'do të dalin, Marjana ka këshu, nuk do të dalin Marjana. Mire bën, digjo, low profile, është më mirë low profile. O Dajana, o yll të ha zemër, qyqa? Ja s'ma ha datë. Ja, ja, ja. Jeni super program, Dajana, ju si gjithmonë, Mario, faleminderit. Faleminderit. Pa, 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 pa. Nuk e di qatë për. O, Dajana, o ju gëzuar vitin e ri, përshëndes Tom Bosin, nga Gramshi, faleminderit. Ua, thash se ishte Tom Doshi. Më rafi zemra shumë fort, po që ka Tom Bosi, s'ka gjë, nuk ka. E di që e kam këndër, po, ta ndërprej Toma, Toma ve, për këndër Toma Profarmës, Toma me qura, pra, me qura dhe gocën. Pak në WhatsApp edhe këthejemi për një. Opa, opa, ka lezet. Opa, përshëndes gjithë, një vitin barë. O Genardi, qëllimi që ke për vitin 2022? Urimi për 2022 është vitin barë për gjithë shëndet. Shëndet në rrath të parë dhe begati në rrath të dytë. Shëndet dhe prosperitet, shëndet dhe prosperitet për gjithë shqiptarët dhe gjithë botën, kudo që janë. Po qëllimi për 2022 është që të bësh një master, ha?
Për shembull, unë qëllim për 2022-shin është do ndroj njerëzit, njerëzit që Jo, jo masë që doktoratura po. Nuk do t'i kemë, do kemë të rinj. 2022-shi ta qet. Qëllimi më i madh Qëllimi më i madh, jo, shkolla është online, është part-time, është part-time shkolla. E marr vesh. Po dëgjoj. A lexojmë ta mesazhin? 2022-shin do martohemi, bëhemi çift, bëhemi çift, bëhemi çift. Me kë do martohesh më? Me kë do martohesh? Me kë? Mos më propozo dhe ti të lutem se më shbë bajat kjo pyetje. Me atë që do ndoj më shumë mua dhe motrën. Kë ai që respekton edhe mua dhe motrën shumë do martohem. Bravo Genar. Bravo. Mbrëma Dajana, unë pranvera uroj që viti 2022 të sjelli mbarësi të gjithë inshallah dhe të më plotësohen dëshirat. Kalojmë. Jo, mos të tiki truri numri 209. Omre, o Genart, mos merë fryma shumë. Mbaje fryma, mbaje fryma, po mos vdis. Mbaje, po mos vdis, gjej një zgjidhje. Shkoj njëmi në Angli, o Dajana o zotë si për herë i qeshur dhe plot energji, ju uroj gjithë miqve të mi shumë lumëtori në familjet e tyre, Genardi dhe Lulit, gëzuar Maja, ja uroj me dhe Lulit, vërtet gëzuar se na mungon. Shkojmë jemi nga Anglia në Francë. Gëzuar Maja, gëzuar Maja. O Franca, që Francën e kam fiksim, e dua shumë Francën. Ska gjë më vendose dhe mund të hy dhe Klevi Live, nuk është problem se e shpjegojëm. Francën, Genardi... Vune në kafe? Unë e kam fiksi, palevo franse, kërë të t'apel? Trabja? E. Për shëndit e nga Franca, do të rëgoj një histori me Franca. Oui, shumë apel Genard, Genardin di pardje. Po pusho. Për shëndit e nga Franca, Dajana je më e mira, faleminderit urimi për 2022-shin, është të jeme lumëtur me fëmijët e mi. Ka që dua, gëzuar vitin eri të gjithve, qoftë një vitë sa më imbar, 2022-shin, plot fat dhe lumëturi. Mua, ty dhe familjes tënde e dashur, faleminderit. Shkojmë tek mesazhi i radhës se do të them një histori që do shkriesh pa fund. Ju përshëndesim. Të çam shkruajnë, ore nuk është emision për njëje kjo dhe unë nuk po kërkoj burrë se ma hoqë trurin. Shkojmë, je bërë shumë e bukur zemër, thot numri 946, faleminderit. O Dajana, gëzuar, je shumë seksi, ke një bukuritë të papame, faleminderit shumë numri 922. Ndërkohë që do të shkojmë edhe në Itali, Genard të tregoj një histori. Unë bëj në... E fustani, sot ndrin fustani. Faleminderit. Shumë i bukur. Në 2015-ën bëj një tip turi në Francë, për të parë gjithë pjesën e poshme të Francës, të tipit do merja Cannes, Marseille, Nice, Monte Carlo, e të tjerë, e të tjerë. Me Cannes unë dashurohem shumë edhe qëndrova disa dita, atje se u fiksova. Bravo. Hypim në një jahtë, ne i cili është parkuar për të bërë një foto. Ua. Unë edhe shoqet e mia, ishim vetëm goca si gjithmonë, gjitha shtetet vetëm me goca i kam parë. Hypja aty. Kuptohet. Vjen një anglez. Edhe filloj të fliste me mua, o, je shumë e bukur, e të tjerë, të ishte ka që i përzemër. Edhe në një moment më thot mua, po nga je, thot, nga je, i thash unë nga Shqipëria. Të lutem, tha, mund të zbresësh, tha, nga jati. Pse, jo dua shumë të të mbaj dhe, po pse, po se ti, tha, mund të ma marrësh jatin fare, tha, mund të ma vjedhësh. E i shkreti, nuk ja vodha, nëjse. Kemi nam, skiftere ime, komplet. Mirë, shkojmë, për shëndetje nga Ekuadori, je shumë e mirë. Ekuadori, tungë. Ju përshëndes edhe unë juve. O Klevisi, ato okin për kokën se po plas nga koka, do ma zilësh se pa dashi i bëra reklam edhe i lachit. Ku është Klevisi? Where is Klevisi? A, baba, pjetë, bof mjetë. O, të lutëm s'il i lachi në Klevis se plasa. Shkojmë. Po hajde më Klevis, hajde. Po hajde o gaforja ime ti, hajde. Hylli botës. Mirë, urimet më të mira për 2000... Ja, merdi ilaci, s'ka problem. Aja, moskitur Klevisi. Letopijet këj ilaci live dhe reklama e këti ilacit të mësjeli lekët këtu të ora me urgjens. Kapim pa Genardin. Okej, shkoj me njëherë.
Urimet më të mira për 2022-shin për të gjithë shqiptarët. Gjëra të bukura, ka lezet, ka lezet. Kudo në botë ju uroj paqe, shëndet dhe mbarësi. Elbasani nga Kosova, faleminderit. Shkojmë në Itali. Ciao Diana, do jesh edhe nesër ti, besoj. Ajde Elbasani, jo, përshëndetje nga Kosova. Nuk jam nesër, nuk jam nesër, do të qemi bashkë ditën e hënë. Të uroj një vit të mbarë, sonte që ke bërë shumë e mirë, ditë mbas dite je femra ime e preferume. Vdes për ty shumë, e din ti, jo, unë se di se s'njof, po ti faleminderit. Faleminderit Italia, të përshëndes. Mirë, shkojmë pak. Po kush është më bad boy, është bad boy, bad jo, boy është? Jo, ishte një djalë që ndërkohë. A që Italia, nuk është Anglia. Po, jo, ishte në Itali. Po pse bad boy në Angli të duket, ë? Bad boy është këtu në Shqipëri. Është në Shqipëri bad boy. Pa. Mirë. Jemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë thumi? E njëf ke? Përshëndetje. Jo, më Genard, nuk e njof. Genardi nuk e njof. Vdes për ty ta i tash nuk njof. Mirë. Përshëndetje Didi, gëzuar vitin e ri. Na bune gjelos, na bune gjelos. Sa veta po bëjnë gjelos tani o Genard e disa ratë të presën, se po më qaj telefoni këtu ti tash ke me bëjnë gjelos. Rria ty tash. Gëzuar vitin e ri dhe na i rujtë zoti Monte Kres. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. E di që është dhe të lutëm se kam një dhimbje koke, kam dalë në 7 nga shpia dhe kam shumë punë. Mirë, pyes veten, a ka vajzë më çapkëne se Diana, thot Meti. Po, ka. Ja, s'ka, ja, s'ka, si kësul kujtja është Diana, si kësul kujtja. Jo, jo, fute, fute, fute një qikëshu live zërin tëndë. Jepi më i sarë, mos e futi, thot a i qëtësore, se të kapi paniku. A, jo, nuk ka sot, vox pop. Nuk mund të alë suspans, kështu. Londra, thot, nuk mund të alë suspans. Ua, bravo, Sara, nda e qik split tani, nda e split, nda e split. Nda e qik... Po, Londra. Fol, Sara, të të dëgjoj dynjaja. A, ba, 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 ba. Zorë, la. Thuaj dynjas që je shenja e binjakve. Thuaj a dynjas. Do jem pas pak me mesajë tuaja Vox Pop publicitet. Falemderit sa Sara, unë ju them, ju ahëm kësha zemrat. Anë kësha loqët. Në faz. Si e prisni vitin që vjen? Shumë mire presim. Po? Mire presim. Do bëni dhurata, do meni. Po, do të bëjmë dhurata kalamajve të fëmijive. Po. Problem nga në jetë i këzoj ma që kemi me pension, jemi. Për vitri ka muzik sa duash, po jemi dhe për nga qesha gjenës lekut. Nuk ka lek shumë. Ndima duk në dha, kësa rrallë se shdo vitri japin ndima shteti, apo jo? Për familje, japin shteti. Sarada nuk lënë asë i vëndit. Këpi të në që vjetë do t'jeti marë. Marë për gjitha. Marë për gjitha. Prejës më të mirët, pali nuk ka asë një. Ska gjerat mire. Êshtë frikë me të drejtën. Unë nuk shofë asë një ndryshim. Vese bëjnë palate, pa aman gjithë njëzit për shpijan. Janë bëjnë kiratë kësëstrofë. Nuk meret vesh, me këto qmime që janë këtu është më shtrejnë se jashtë. Dhe jetë me mirë këtë vitë se këtë vitë që lamë. Me thonë drejtën, vitë i mrapshtë. Nuk ka komend. Shpresoj. Vitin që presim të vijë, shpresoj të jenë mirë, gjithmonë shpresa vdese fundit. Neve njeri ju duhet jetë shumë optimist, sa të arri, pasa na e është tjetër gjë, të luftoj. Kemi jetë është ne dhe, edhe me na e femër të bugur. Që mos a gjithë si e i bugur? Imi liki, boj. Që është ti bukur? Laj vira?
Po tjetër që do jetë më e mirë, besoj se po. Shpresojmë ti. Do festoni bashkarinë. Shtëpi, shtëpi, traditë, shtëpi. Të hajmë gjelë në detit, kur na vi gjovë, gjovë, kur na vi gjovë, gjovë. Që tradita, është? Tradita është gëzuar, për gjithë shqiptarët artë shenë ditë më të mira. Po, shumë faleminderit. Me traditat e Tiranës. Me dhurata, si që kemi bërë në mi? Gjonat vogle. Presim shëndet, harmoni, dashuri, mes njëri tjetërit. Një vit me fatë. Dhurata ajo diskutohet, normal. Amo shëndetja është rënë parë. Bashkohet Shqipëria me Kosovën. Bashkohet Shqipëria me Kosovën. Ajde, seksi bukur, ajde, ajde. Një vit të mirë, një vit të barë. Si viti që kaloi? Jo, jo. Jo. Jo, stop. Knosh! Një harmoni e papar mi dizdjem vetë. Okej, mirë, jemi sërish bashkë të dashërmish, për para se të kalim të publicitetit, do përpishëm të lexoj dhe disa nga mesajët, dhe me njëherë do t'jemi tek Universiteti Mesdhetar Publicitet, dhe pas pak do t'kemi këtu një super bomb. Shkojmë! Jo mi jo të universiteti, po mos mi se lasht qunin e shkozetit që më shkruan nga Londra dhe më thotë në kësha buzën, dhe shka me të që sa do dhe nese, s'ka problem. Universiteti Mesdhetari, cili edhe për këtë vit, mi pret 1600 student në tre fakultetet e ti, shkenca psikosociale, ekonomi dhe drejtësi, shtohet dega më ere si që është komunikim dhe mardënje me publikun. Universiteti Mesdhetari jepi vler diplomës tënde, ndërko që në shkojmë në publicitet, pas pak tu me pak nga mesajët tuaja dhe me njëherë eftuara. Me njëherë. Sërish pas, dhe shërmish, lidhemi me njëherë me Gjenardi, do t'jemi dhe vetëm 5 minuta, dhe jo më shumë. Plotësoma dëshira, jo më shumë. Plotësoma dëshira, të jesh me mu. Po, po zemër, po. Po lalë, po lalë, po lalë. Jo, lalë mua jo, i që fjallën lalë se kam shumë bezdi. Këtu do zbresi shkallët, do zbresi shkallët, një vajzë shumë seksi. Mje, zemër, zemër, shpirt, po. Po, zemër. Ishte më mirë lalë. Nese. Pa? Vëshaka. Ue, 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 ue. Do zbresi shkallët një vajzë shumë, një vajzë shumë seksi. Dhe ti po të ishe në studio, jam e sigur që nuk do thoje më, Dajana. Kushina kjo më lalë? Do ju, pra do ti të martohesh me mua, po do ti thoja asaj. Dhe unë do bëhesha shumë gjelozë. Besha ka se u zbëm gjelozë asje, po së të ndrojë ti, nuk e di kush është kjo, nuk e di kush është kjo, po unë të së të ndrojë me asë një lalë. Jesi ka ndojë e cila ka bërë këngën më të re sheik, ka bërë sheik, i ka kënduar një djalit sheik. Ajde, ajde sheikët Arabis, a? Tani ka dhe Shqipëria, sheik në sensin... Zuar mi të re sheikët Arabis, Dubai, Dubai, Katari, Katari, Arabia Saudite, Jordania, Lidhja Mesme. Palestina, Abibi, Abibi, Egypti, Egypti. O Dajana, ju nga knaqe me këtë emision, zotit të ruajt se nga knaqe zemrën, jemis nga Tirana, faleminderit shumë. Unë do ju kërkoj pa fund të ndjes, se ju sot jeni më shumë se gjithë dhe herë tjetër. Dhe unë sot po ju lë realisht shumë pasdore. Me gjitha të përpishëm të ledzoj sa më shumë. Për shëndeti, Dajana, me padurim presim të filloj emisioni jodi e shumë e bukur, urimi im për vitin 2022 është arti bardh dhe plot shëndet. Faleminderit Lushi nga Tirana, të përshëndes dhe unë. Mirë, ti meriton, thot rok deputeti për zërin, thot se je shkathë. Lere për të shi, roka deputeti të shi, lere se... Ministre, ministre, zonës kërëministre, kërëministre do isha vetë, zonës kërëministre kisha Dajanën, a? Qa do ishe veti, do ishe vetë kërëministre dhe unë do isha zëvëndës kërëministre? E që meri në punë këta, ditën tjetë ngrije në post, vendosin ty më poshtë vete. Pa, pra, pa, pa, pa. Nuk e ditë me të. Mirë, i kërkojnë tjesë të gjithve, ndërkohë që ledzojmë edhe një,
Thot, o Dajana, o Dajana, je vërtet frymëzim ti të bësh të qosh nga krevadi, nga krevati dhe të shkosh me në një pap, je bërë si Roma, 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 le, le zeç me këte fustonin, thot, okej. Okay. Faleminderit, do kohë të gjithë mesajet, je shumë e mirë, e tjerë, e tjerë, i lëmë më njanë, unë ju dua pasur, Roma, edhe faleminderit për gjithë. Roma, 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 le, sot këtu nesër atje, arati fatin e ke, Roma, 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 le, Roma, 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 le, sot këtu në sjera tje, arati fatin e ke, knoj, këtu në sjera tje, ik tani, Gerard, se do mere me gjithë, Roma, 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 le, kërkoj për unësish ndjes për mesajet e palet zuara, jam i vajze keqe, gjithat këshia do me thëni kam. Ndërkoj që, këtu do të vi një vajzë cila kohët e fundit për i këndon Sheikut. Ma besoni, live ishte shumë më simpatike si sa nga ekrani. Që të themu të një shala 2 metra, do me thënë nuk përshkoj do të më gjatë. Ajo është, e të shmëndur totalisht, Jessica Ndoj! Gatitur disa, do me thënë, pyetje që unë s'para i përmbahem, ndërkohë që i kërkoj regjisë dhe klevisit të pak akullore, në mikrofonin akullore. Kjo më rëshket. Moj, digjo, mua më duke shumë i gjatë. Një sekund, sa i gjatë je, Gjesi? 1.72. 1.72, po, më i gjatë se unë je një herë, je një herë, po unë kam veshur taka të larta. Mirë, shkojmë. Një ndër personajet më të përfolura, si do mos për jetën e saj personale. Tipi saj mos kokqarës dhe shumë komgullë se ka bërë që ëndrat e saj të bëjë realitet. Së fundmi ka publikuar këngën Sheik, e cila u bë shumë virale nga të gjithë, dhe është Jessica Ndoj. Mirë, ndërkohë që mirë pres një mikrofon, ne jemi live në transmetim të drejt për drejt. Jessi, se kënga Sheik njërç? Kush është ky Sheik? Çfarë bën Sheiku? O zot çfarë bën? Ka ndonjë o zot çfarë bën? Ka ndonjë dedikim specifik, domethënë ja ke dedikuar dikujt që ndoshta të sjell në jetë si Sheik? Jo, nuk ka lidhje fare me dedikim, lidhje me mua, domethënë. Ka të bëjë me shumë femra në Shqipëri që vërtet e ka ndonjë Sheik. Okej. Okay. Pra të themi të vërtetën, është realiteti i jetës si në Shqipëri. Absolutisht. Gabojnë. Ani ne mbajemi vetë, jo, po që... Jo, me thënë drejtën e shkrita, unë ka dalë të në të qytetë... Me gjë këshu. Jo, po tani, çantën Louis V nuk e blej dot vetë, motër. E thënë këshu, diamantët nuk i marim dot me rogën që kam. Absolutisht. Shu që, do me thënë, ja ke dedikuar të gjitha femrave të cilat ka një Sheik në thonjë, za pra, dikush... Që mos i bëjmë shumë këshu, do me thënë, se... Mund këndo një Sheik, por që... Jo, jo, absolutisht. Paragjykimi e jo, sëpse unë jam femër vetë dhe jam i qikë feministe, në sensin e mirë, jo, për keqë. Oke. Por, nëse ti je një femër e bukur e mban vetën, nuk mund të merresh me një person që s'është dikushi, kupta? E kupta. Por që nuk jam dhe nga ato që të ndjek me njerëzi që kanë materialet, që janë dikushi, por që se mos me majtë dikën që ja vlenë. Tani, tro, që je materialiste po, apo e? Fare. Nuk je fare? Jo. Je pasionante? Kam qef njerëzit t'i dua dhe t'më duan me ato qka kam dhe qka kam. Pa marësi se t'ashtë i dhuratët dhe mbreti. Kjo ishte e bukur, nuk jam materialiste, po dhuratat edhe mbreti i pranon. Pa, i pranoj, po t'ashtë i festat janë. Je dashuruar? Me qfar? Me një person tani aktualisht. Po ashtu jam edhe unë. Si nga një, si nga një, si nga një. Mirë! Pasa në jemi kunder dasmave, bashkjetesave, martesave... Jo, jo, se hamë unë atë mjaltë. Jo, unë se hasë mjaltën atë si gjurë në ato. Jo, jo. Mirë, Gjes, për para se do të nga të më një qikë më vanë. Mo, se vrime një mësuar. Unë e jam vajzë pozitive, thellë. Se vendyshe. Njërëzit duken që në ftyrë. Po, duam shumë të dëgjëm këngën të ndeshejkë për para.
Nuk e di nëse do gjithë këtë hapësirën e lirë që ti të këndosh mirë. Dhe më pas do të kalojmë prapë tek pyetjet. Regjia, e kemi gati në këngën e Jessit? E kemi gati. Kjo është një akullore modeste. Faleminderit, kjo hahet. A shpirt, mund të bësh shumë gjona. Sheik, Jessi këndoi. Nuk më një më për dashni, nuk pushime dhe shopping. Ti boton me pas queen, kjute veton na je king. Nuk më një më për dashni, nuk pushime dhe shopping. Ti boton me pas queen, kjute veton na je king. Habibi mos u bo nërvos, se nalin e ke bos. Shopping këti na të dit, kam pare unë si sheik. Habibi mos u bo nërvos, se nalin e ke bos. Shopping këti na të dit, kam pare unë si sheik. Da diori du çantat, e mes do veshje kombinim pakat. Un du pushime Maldive çdo vit, pak me ma prish për fej dinamit. Nuk ma nin mu për dashni, du pushime dhe shopping. Ti boton me pas queen, kjo te veton na je king. Nuk ma nin mu për dashni, du pushime dhe shopping. Ti boton me pas queen, kjo te veton na je king. Habibi mos u bo nërvos, se nalin e ke bos. Shopping këti na të dit, kam pare unë si sheik. Habibi mos u bo nërvos, se nalin e ke bos. Shopping këti na të dit, kam pare unë si sheik. Habibi mos u bo nervos, se lalin e ke bos. E shef si e mësova, për njerë, me një të dëgjua. Êshtë tek që të fiksohet. Pa, shumë e bukur, ka për të bërë virale, kam për shtypjen edhe në për TikTok. Êshtë bërë godxha, godxha virale në TikTok. Mirë, se mos u mësove dhe... Jo, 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 s'me bëm për shtypjen fare. Nuk me bëm shpirë se kam vite që e mbajnë dojnë. Në një fragment të këngës, ti pyet, ti po do me pas queen, po pyet e vetën a je king. Se kja? Se kjo më pëlqeu më shumë në fakt nga të gjitha. Sepse ne femra gjithmonë jemi princesha dhe meritojmë një king. Meritojmë një mbretësh, e vërtet. Ne jemi mbretëresha, se princesha është pak më poshtë. S'po e të ma shumë si bje, ti bëjmë qefin vetës, por që hajtë. Mirë, pëllim në shni një shtres normale. Kani ti po këndoje që është vërteta dhe unë si një vajzë e keqe dhe shumë plerë që jam, po të shikoja gjoksin, mos ma me për tërë, se unë nuk... Mos e vim e ndjë. Në më të një jam shumë hetero, po në sensin që gjoksin e ketë të ndërna, po e ketë të bërës? Timin e kam, po e kam marmi qëra. E ke marmi qëta, prek pak se... Se du... Palik, jo! Po ti të si e ma të një ati? Po të saj që kështë materialiste! Po të saj që kështë materialiste! Po të saj që për femrat. Në fakt ti ke puthër femra edhe në emisionet. Qëfar do më bëje mua? Jam bërë shumë specialiste. Kja hapë për marka, këtjetë. Jo, vërtet, për shumë, më shikon dhe që do më bëje mua? Që do të bëja ty? Po, në impaktin e pa, kur më shikon? Më më përqenë femra që kanë belin e bukur, a shumë si kur e ke dhe ti. Falem dhe. Dhe si kap njërzit për beli, pa marë për asë.
kapemi pak më vonë se kam asë ti, je dhe verjore, kështë dhe më kapë. Po kështë jam, ndalë në rigjim. Jo të kapë një motër, të kapë një. Të kapë, të knash. Gjes, për te pjesës kështu që mos bëjmë tani, ama na klikoni. Si është jeta jote tani? E dua jetën tënde profesionale, vajza jote, që e puth fort më shumë se të gjithë, edhe jeta profesionale, jeta private. Ma thua me pak fjallë, do me thënë, qarë bënë Jesi, përve se kanë gjerë një super hit, sepse do bëhet viralit, asiguroj? Përveç muzikës, nuk është se bëjt diçka tjetër, i përkushtohen vajzës shumë, bëjt të koncertët, të data që janë, që nuk është të shkojnë në çdo vend, i përzjellë, dhe thjesht përkushtimit vajzës shkollës, kursit, sepse kam angazhuar në shumë kurse, në shumë gjëra që më një kur të rritet ajo, mos të vuj sa kam vujtër unë, por që ti ketë një hapë më të mirë se sa unë. E ke menduar ndonjëherë për të rimartuar në gjese dhe ndoshta, pse jo, për të pasur edhe një fëmijë tjetër? Fëmijën e kam menduar dhe kam qef që shumë shpejt, nëse do gjej dikë që vërtet ja vlen. Pavarësisht se sot ka ardhur jeta që ta bësh një fëmijë ta kesh për vete, por që mos pecesh me ato idenë që ti je gjithmonë, sepse jeta ka surpriza, si për mirë, si për keq. Për martesë, më mirë shkoj ja në Dubaj. Si të shkova një në Dubaj, po. Nuk e di. Për fëmijë po. Për fëmijë po. Ke dëshirë të kesh fëmijë të dytë? Kam dëshirë të kem tre fëmijë. Ke dëshirë të kesh tre? Nuk kam dëshirë ta lej gocën pa motër ose pa vllaz, ne jemi vetë 7 fëmijë dhe ku mlidhemi bashk, motra vëllezër, s'ka gjë më të mirë, domethënë, qoftë për mamin dhe për babin ton, jemi ajo është familje e madhe. Një, tani po ndihem shumë plirë që do lë vajzën vetëm. Jo. Se unë kam të ndarë mendjen që do kem jo. Unë do kem vetëm një fëmijë dhe kjo është pak për e sigur dhe unë kur i marë vendimet e bëmë. O Gjes, si i këthem përgjigjet të gjitha paragjykimeve? Do me thonë, let jemi të sinqertë tani. Çdo femër, jo vetëm për ty në këtë rast, po çdo femër e cila, e para një çdo femër që këndon. Filojnë, këngëtare Zvicre, këngëtare që shkojnë në Dubaj, këngëtare, kështu këngëtare, pra, letë themi që mendojnë që ju këngën e përdorni sikur në fakt jeni këngëtare dhe bëni diçka tjetër. E kuptoj. E para duaj një përgjigje për këtë. Unë mendoj që këto që na paragjykojnë neve janë vetë lumi kësaj jetë, lumi këti njerëzimi, lumi femrave, sepse të paragjykosh sot një femër që punon vetë, sakrifikon vetë, dhe nxjerr lekun vetë, nuk i askushi. Në fund të ditës, nuk ta ka marrë ty. To që paragjykojnë, dhe me thënë, janë vetë ato që shkojnë për Dubaj, le të themi, që bëjnë nxjerr lekun nga dikush tjetër dhe janë askushi. Dhe këto janë to blogerit që hiqen që kush janë zemërs. Unë punoj. Nëse unë kam një person që më ndimon, po marrë shembul, nëse unë kam një person që ndimoj, po më ndimon, por jo që po mani çdo gjë nga zero, unë po punoj vetë, e kupton? Nëse ti më ke gjetë këtu, ti më gjithë pak më lartë, nuk është të thonë që unë po shfrytëzoj. Ti thjesht po më jep një ndim, kupton? Se sikur jeni ju bashkëpunoni gjithë, me ndimin e njëri tjetër, jeni sot këtu. Edhe unë apo dikush tjetër, ama një person, një femër që zgjohet nga mëngjesi deri në darkë dhe nuk bën asnjë gjë dhe pret nga dikush tjetër, ajo është shfrytëzuese. Nëse nuk do të ishe këngëtare, çfarë do të ishe bërë? Make-up artiste, sepse kam mbaruar për këtë shkollë dhe kam punuar në fakt, në parë kohë, jo në Shqipëri jashtë. Nim që kam pas shumë qesh. Ajo është shumë e bukur, me vërtet. Ti mund ta shfrytëzosh për jashtë, për shkakun, po ti ke jashtë nuk mund të bëj dot asnjë gjë me profesionin që kam, sepse nuk i kam duar ta. Mendoj që ta rihap një studio se e kam pas dikur, por mendon se do shumë kohë dhe përkushtim? Do shumë. Domethënë, do ta lësh pak muzikën anash, pavarësisht se një ditë do ta lë, sepse mosha bën të vetë. Do këndosh gjithë. Jo. Fare. Në jazz, do lësh dikë jashtë 2022-shit? Që ta ka sjellë shpirtin në majtë të hundës dhe ti thua, dëgjoj, nuk e meritoj më një shans, le të jetë ky 2022 pa këtë person. Po flet në përgjithësi? Jo, në përgjithësi. Ah, okay. Shoqë, shok, i dashur, ish i dashur. I kam lënë në mes vitit. E ke kry këtë për që 2020? Shoqërinë e kam lënë në mes vitit disa persona, që kështu 6 muajshin tjetër jam qetësuar dhe... Je gati për 2022-shin? Po, ja. Plani për 2022-shin? 2022-shin plani. Do i përkushtoj më shumë pak muzikës. Qatë kemi kisme, qatë në vjeri. Qatë në vjeri. Ndërkohë jeton midis Tiranës? Jeton në Tiranë? Në Tiranë për momentin jam. Nuk është se kam do një këshu. Kam jetuar në Itali, dhe më thënë atje ku kam lindur dhe vajzën dhe vajzështë edhe me pashaport huja ndërë.
bazën e kam në Tiranë. Mirë, vajza e pas ka një që, domethënë. Po, ja kam siguruar shumë gjëra, jo vetëm një gjë. Ashtu, jo, ajo është kryesorja fare njëherë. Gjes, sepse jam në minutën e fundit, një mesazh për gjithë ata që të kanë mbështetur dhe një mesazh për ata që të kanë sharë. Tek ajo kamera aty. Për ato që më kanë mbështetur, faleminderit shumë, ashtu si më keni mbështetur mua. Qofni vit i mbar për juve dhe inshallah sa më shumë punë, sukses, shëndet. Ato që s'më kanë mbështetur, ju urit Zoti. Fala kush pisita. Mirë, Gjes, unë të falenderoj. Faleminderit. Gjoksin ta kapa. Do të kap edhe unë. Po, do kisha shumë dëshirë të kapja këtu, po s'ka gjë. Mos më kap, sepse të beton nuk do t'i pëlqesh më meshkujt. Rri, se jam shumë e ëmbël. Të dashur miq, ne kemi mbërritur në fund të këtij emisioni duke falëndëruar shumë Jessica Do, e cila me sportivitet më mori të gjitha ngacmimet. Unë i uroj të gjithë shqiptarëve gëzuar vitin e ri. Shëndeti kryesor, shëndeti mendor, se po na lë dita ditës se shumë strese, sigurisht edhe korona ka bërë të vetën. Falni sa më shumë dashuri. Dhe një këshill, nëse ma meni, unë e mbyll gjithmonë në fakt me një shprehje etj, po sot po ju ajap me një këshill duke ju uruar edhe një herë gëzuar vitin e ri. Për vitin që do të vi, bëni një bilanc të jetës. Çfarë ju duhet dhe kush ju duhet? Çfarë nuk ju duhet dhe kush nuk ju duhet? Se la vi bëjani çao. Ton, kaloshit mirë, gëzuar, shihemi të vonë.